e dim prokurorin që t'ka dhënë dosje. Po, ajo që që e dim ai do. Ne dim prokurorin që t'ka dhënë dosjen dhe ai do ketë. Do ta ketë dhe ai do përballë. Tani problemi këtu duket që është dosja. Matun. Problemi me dosja është kush është tjetër. Problemi është dosja. Çfarë ka me Gazbardhin pse? Dhe kam frikë se është kjo tjetër mon. Po pse Gazbardhi çoj? Problemi është është dosja. Çoj Orson Zibrako. Po i mos ka lidhje me Orson. Ne kalojmë Gazi. Ka fakti të vllaçë deri Djerama nuk e sulmon me Gazbardhin. Gazi është një nga njerëzit që është në zotërim të kësaj dosjeje. Dhe ka rrëfyer edhe vetë me dosjen atë po me këtë dosje po nuk ka lidhje kjo me Zibrakën. Po ku e ditë çka ti brenda? Sa ti mund dalë një përgjim që thotë siç janë mbyllur mati te krimet e rënda, do janë mbyllur ndaj ti tjetër këtu. Klasim atë që është. Të gjithë ne e dimë çfarë ka kjo dosje. Po. Tanë teksa e dosje ti mendon se Rama shqetësohet për falin e fatin e Ballës apo të dy prokurorëve të spak që dalin aty? Nuk e bëj dot këtë lidhje për shkak reagimi i Ramës. Nuk e bëu atë Ramës vonë për tavolinë e Ballës. Për Ramës ajo ishte thjesht një mlev që nuk e Gazbardhin para 2 vjetësh. Po e ka bërë më herë të tjera. E ka bërë dhe herë të tjera. Po e ka bërë dhe herë të tjera në parlament pafund. Pafund, ndeshje pafund në parlament kur ishte janë tjetër gjëra të tjera. Ja të bëj statusin që kanë bërë. Një pyetje për Baton. Baton e lexova të Ramës. Baton. E lexova më të mëshme. Është hera parë e mëshme një gazetar. Jo, është një gjuhë që ka përdorur në herë, por Ramës, pasi kritikë ndaj problemit, pse si përdor tani këtë gjuhë? Problemi është që ka filluar ta përdor. Fal. Se ky thotë që është bërë gjithmonë politika, thotë po dëgjosh politikanët çfarë fitën për Tiranë. Çështja është shumë e thjeshtë. Atë gjuhë që ka përdor Rama ndaj Gazbardhit, Batoni e njeh mirë retorikën e Ramës, e ka përdorur në herë tjetër? Me bëhe madhe, bëhe vogële, ke prejri këti, këtë qingije, të tash, pra është gjuhë bullizuse, ofenduse dhe shumë kejsaq, pra e që përdori kryeministër, dhe unë them që këtë ka një arsye që përdori, dhe Rama nuk është idiot, pse nuk e përdori me kujdiu, me tritan shehun, këtë gjuhë, po e përdori me Gazbardhin, e përdori me Gazbardhin, sepse Gazbardhi, çfarë ka thënë tani? Mirë apo keq, Gazi është identifikuar me opozitën tani. Po jo. Dhe me këtë gjë do të flasë me opozitën. Absolutisht jo. Absolutisht dhe me pjesën dhe me pjesën më agresive dhe më radikale të opozitës. Unë trembe. Unë trembe për këtë gjë tjetër. Ndoshta ndoshta Gazbardhi këtë gjë. Sepse i lëshoi nervat më. Po pse lëshoi nervat? I lëshoi nervat. Po të dalshoi nervat. Baton, gjykata e Gazbardhit nuk do të duhej me askënd. Themi konkretisht, Baton, gjykata Macron Jack Marker, çka me Gazbardhit? Gjykata speciale për ndonjë dosje tjetër. Gjykata speciale ka marrë vendim që kjo dosje të mos publikohet. Jo. Sepse aty ka absolut shumë emra të drejtuesve të SPA, ka emra ministrash, ka emra. Çfarë dosje? Ska kjo që lihet me Toyota Yaris, ska e inkroçatin. Sepse aty dalin gjithë. Për shumë, aty del Taulan Balla, lakuri, si qështë. Dëmë thënë, ata që flasin për Taulantin, që këto ne ka marrë për si praj, na i ka zidh, jo është pagu i kaq, jo është pagu i pagu i kaq. I ke pati ato, i ke lezu? Të gjithë, i ke partë ti. Ti kam të rëgu unë. Pa, kush si ka o baton, ka një vendin të më zbojnë publike, dalë Taulan Balla për këni shtrojë. Ta një pytja ime për ty është, qëfar e shqetson ka shumë Spakun dhe Ramën, ndërko edhe Ballën, gazetarin e Ramës që e shantazhon, edhe prokurorin e Spakut që dyshon se ja ka dhënë Gazbardhit. Kur i thotë që edhe ai prokuror që ka dhënë ne e dim se kush është. Unë respektoj çdo vendim gjykatës speciale, mos më dhanë në publik dosjen. Për arsye se dosja kur është në hetim, përveç nëse nuk keq përdoret. Ai na po flasim për rastin kur është një gjykatë normale. Nuk ka marr vendim ose e jep. Ka thënë mos e botojnë mediat. Se mos e jep. Nuk ka thënë mos e jep, se mos e jep atë punë ka ta ruaj. E më baton është censur, fajt, vetëm të për të sëru. Po. Unë e gjykoj, dhe ti e dimë mirë se do bëjmë deontologjin këtu, që kjo ka interes për publikun, kjo dosje dhe unë e publikoj. Gjykata më në futë në burg, nëse unë e bëjë gjëtë tjilë. Kjo është censur. Apo në ta marë shambullim që... Kjo është censur. Shambulli im, për shambull, në të gjykatën speciale, është shambull shkollor për gjithë gjykatat kur i referohen ose ju majnë ligjerata gazetarëve. Dhe me thonë, unë kam publiku një dosje të një dëshmitari të mbrojtur, pra syu se e kum pa interesin publik që është ma i rëndësishëm se sa neni që mu umë dënon me tola ose me burg. Dhe me thonë, 2-7 vjetë. Ta qështja është, nëse interesi... Dhe dosjen, jo e që publikon. E pra, këtu është problemi. Gjukata është
përgjese dhe prokuroria që ai material mos e, nëse mos rrie. Ai që ka, qoftë ai rrie dhe vjen ke unë të nëse dokumenti ka rrjell, deri në gjykat. Po ka rrjell ose kemi të gjithë këtu? Po mirë, deri në gjykat s'kemi drejt ta publikohet. O më pyetë, pyetë që bëjë. Pyetë që bëjë, ja pyetë që bëjë. Se publikon ti? Unë jam shkuar në dënu. Prit, kanë vendim gjykat. Po ti, ti pse publikon? Edhe ti e ke. Kjo është çështje karakteri baton. Tash lera të pun, pyetë ka një gjë, tani pyetja që kam unë, pyetja që kam unë për ty është kjo. Dhe kjo ka një gjë që nuk publikohen. Sepse që të marrësh një dokument dhe pastaj nga dokumenti të bësh gazetari, faktet e përgjimit ti duhet t'i konfrontosh dhe të zbardhësh një histori. Se po hodhe hem emra njerëzish në publik, ky është problemi. Gazetari nuk e bën këtë gjë. E kupton? Zbardh një histori të tërë dhe pastaj shumë më të pastaj kjo që doni tani kanë pyetje, tani përdosin konkret. Ato që kanë ndodhur një sekond. Frikse. Ata pyetën se Gazbardi ka shkelur pikërisht në të sinor të ndërmuar. Mirë, Gazbardi ka shkelur pikërisht këtë. Po ne që e dim. Ne jemi tjetër gjë. Ne e dim që para to për çfarë përmendet Oland Balla ka ndodhur në Elbasan. E janë fakte të ndodhura. I dim gjithë sepse i kemi edhe botuar. Tani pyetja që un kam për Batonin është kur kërcënohet prokurori Spak që ja paska dhënë nga Zbardit, nga gazetari Ramës, dhe kur gjykata speciale merr vendim që mos publikohen. Ndërkohë që këta anëtarë të drejtësisë vazhdojnë të marrin vendime Baton. Para, këtu janë Baton, Baton, Baton. Po e kuptova, kuptova. Po se mbarova pasi kupton. Hajde, mirë. Unë kur ta them tre herë se kupton. Këta anëtarë të drejtësisë, të dy e dim që vazhdojnë të marrin vendime. Ne i dim që ata janë të implikuar dhe të inkriminuar sepse janë ndosë, por ne s'kemi të drejtë t'ia bëj publikut transparent. Ta ulën ballën, të gjithë e dim. Rama e hoqi nga ministri dhe e çoi atje ku e çoi, nga ministri i brendshëm. Por nuk kemi të drejtë t'ia publikojmë këtë gjë. Unë besoj që nëse ka një deputet, një lëndë të tillë, e kanë. Dhe nuk e komunikon publikut, ai nuk meriton të jetë i tillë. Koni gazetar? Po pse çon ke morali më burr? Po jo po nuk e meriton. Ç'është moral më? Ç'është moral? Gjykata ta ndaloj publikimin ose jo Baton. Ti je trim, ka... shkon burg. Unë jam frikacak, kam frika gjykata, nuk du të shkojnë burg. Mos e kalon në nivel moral çështje. Jo, mando. Jo, po çfarë ka duhet të jetë deputet, duhet të jetë deputet. Jo, gjykata nuk lejo. Gjykata ma ka ndalu, mu mos me botu. Pra. Jo, s'është punë trimie, po është punë parimi. A don apo jo me botu? S'du se kam frikë. Nëse s'don? Po, unë jam frika cak. Po, që po, thëmë gjykatës në dërkomtare që e ka në kandalu në gjarje... Të qëni trim ose frika cak? Jo, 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 nuk hiqet trimin, edhe kë frika cak. Po, gjykojmë një akt më rëbur. Po, po themi, a është normale, apo jo, që një gjykatë të marri vendim që me djatë të mos publikoj një material që ato mund të asigurojnë në mënyrat e tyre. Një gjykatë. Kaq, a quhet censur, quhet censur, kaq po të themun ty. Jo. Pastaj ti thua e ke në dorë, po ti e shtrim në zyrë. Nuk është censur dhe është normale. Okay, në parim çdo vendim që e censuron të drejtën e publikut për ditë quhet censur. Jo çdo vendim. Çdo vendim. Çdo vendim. Edhe në çdo shtet të botës, atë un po të pyes, vendimi konkret që gjykata speciale ka marrë dhe thotë publikimi i dosjes kaq, po, që janë përgjime dhe skaj në qoqati, ndalohet publikimet e tjerë. Kush e publikon, do dënohet si pas... E tash. Unë për për këtë vendim, jo çdo vendim, ky vendim si pas teje, është akt kundër lirisë shprejes, apo jo, kaq? Totalisht. Po qose ti thua që çimisht ka frikë dhe ti je trim, kjo është çështje tjetër. Jo, jo, jo. Ne zyrë çimit mbrapa e diskutojmë. Mua më intereson vendimi jot. Ti po më pyet. E qun këtë vendim konkret. Unë jam gjithmonë për kazetarin edhe me publiku. Jo, jo, jo. Ata po e bëjnë gjithmonë. Po gjithmonë. Kur ka fare.